Ashtu si shdalohet lehtësish nga filmimet, jo të gjithë pjestarët e grupit terrorist në banin maska. Si pas disa burimeve, kjo nuk ishte rastësishme. Personat që ishin të maskuar, përbënin grupin politik që do të merrte drejtimin, pas organizimit të një kryengritje të armatosur. Skema, siç është artikuluar zyrtarisht nga qeveria e Kosovës, është e njëjtë me atë të përdorur nga Rusia në Donbas, në Ukrainë. Nuk kemi arritë të identifikojmë të gjithë, atë çfarë dimë është se disa nga ta tërkohën kanë pasur maskën në fytyrë dhe nuk kanë komunikuar me pjesë tjera të këti njësiti terroristë. Ata kanë pasë qëllim që në një mënyrë blitzkrieg të arrin të shtrinë prezencën e tyre në katër komunat veriore dhe qoftë me elementin e befasisë, qoftë edhe me elementin e ashpërsisë, sjellin një situatë komplet tjetër. Patjetër, ishte pak a shumë skenari njëjtë i Krimit, i Donbasit, ku ai në emër të drejtave të banorëve do të kishte një inkurzion nga Serbia në Kosovë dhe do të vendoste pastaj edhe qeverinë e Kosovës, por edhe bashkinë ndërkombëtare para një akti të kryer, ku një pjesë e Kosovës nuk do të kontrollohej më nga institucionet legale. Sigurisht ngritja e këtij grupi terrorist, siç cilësohet nga autoritetet e Kosovës, ka kërkuar kohën e saj, dhe na dëshmojnë për stërvitje me sa duke të kryera në baza ushtarake në Serbi. Ky grup është vetëm një prej disa të tillëve që kanë marrë një përgatitje të specializuar për aksione ushtarake në territorin e Kosovës. Ne kishim që një kohë që merrnim informata inteligjente se Serbia po trajnonte grupe të caktuara të jo vetëm sërbëve të Kosovës, por edhe sërbëve nga Serbia, në mënyrë që të realizon të skenarit të këtila. Në teren, kreju i tyre ka qenë Milan Radojqic, i cili është zënë nga kamera e dronit të policisë Kosovës, besoj se ka pasë edhe ndimës tjerë, kurse në prapavi, politikisht, lideri tyre është Aleksandar Vučić, është ministri i mbrojtjes Vučević, si dhe a shefi shtabit të ushtrisë sërbe a Mojsilović. Mos harojmë edhe udhëheqësin e tyre nga shërbimi sekret Vulin. Shumë të dhëna janë zbuluar nga vetë dokumentat e ndryshme që pjestarë të grupit terrorist kanë lënë pas gjatë largimit të tyre. Ato, si pas autoriteteve të Kosovës, janë një prove pakundështueshme e lidhjeve të grupit me Beogradin zyrtar. Fitoria e njësive policore ishte aq e madhe, aq e shpejt, aq e papritur nga këto njësite terroriste, sa që ata prapa vetës lënë shumë dëshmi, shumë gjurë. Ndërtohet dhe dokumentet e pranim dorëzimit të armëve nga kazermat e ushtrisë sërbisë, filmime të ushtrimeve tyre në poligone zyrtare të ushtrisë sërbisë, ID karta, dokumentacion tjetër, të cilë të shmonin se kush krejt ishte i përfshirë në këte. Është e natyrshme të mendohet se pavarësisht pasurive të mëdha, të jashtëligjshme, të vëna nga një prej krerëve në terren të këtij grupi, Milan Radojqic, për të do të ishte e pamundur të përballonte i vetëm këtë organizim, ngritja një ushtrie të vërtetë, me armatim kaq të sofistikuar, municione të shumta, përgatitje të rëndësishme e numerikisht të konsiderueshme, kërkon një mbështetje të fortë ekonomike dhe politike. Qartazi, të gjitha fijet të çojnë përtej kufirit. Edhe pse vlerësimet e policisë së Kosovës dëshmojnë se numri i terroristëve në fshatin Banjsk ka qenë rreth 100, është fakt se pas aksionit janë zënë veç armatimeve, municioneve të shumta, mjeteve të blinduara e me radhë edhe 120 uniforma të tjera ushtarake. Kjo është dëshmi se grupi ka patur edhe element shtesë, të cilët do t'i bashkëngjiteshin në një moment të caktuar. Madje ministri i Brendshëm Zvecla shkon edhe më tej. Ne
tashmë kemi informata nga inteligjenca se ka grupe të tjera të cilat edhe tani po trajnohen në territorin e Serbisë. Pra ka grupe të tjera si ky që ndoshta po përgatiten për skenare të tilla. Po, shifni, ne po përdorim fjalën grupe, realisht janë njësitë të cilat i nënshtrohen të njëjtës kupoll. E gjitha prafërsisht ka zgjat rreth 12 orë. Deri në përfundim të operacionit, derisa të shfut i gjithë fshatin në kontroll, u siguru që asnjë nga terroristët nuk gjendet në fshat. Janë identifikuar trupat e pajet të terroristëve të vrarë, është shku shpime kontrolluar nëse dikush gjendet në shtëpi ose nëse ka civil të lënduar. Ashtu si zhdallohet edhe nga pamjet, terroristët janë tërhequr me shpejtësi, madje duke lënë pas edhe njëri tjetrin. Pavarësisht se filmimi i bërë me dron, i bën të duken shumë afër. Në terren, gjërat janë të ndryshme. Distanca ka qenë konsiderueshme dhe për njësinë speciale të policisë së Kosovës, ishte pamundur të bllokonte rrethonte të gjithë sipërfaqen e gjerë të fshatit. Sigurisht për neve kon sukses, sidomos kur në fund të kem po një vlerësim në fund ditës edhe kem po që asnjë pjesëtare jone nuk është lëndu, asnjë banor apo qytetar civil nuk është lëndu. Ngjarja pasoi me deklarata të shumta politike, ku Aleksandar Vučić u përpoqte hedh poshtë përfshirjen fare të dukshme të Beogradit zyrtar. Edhe pse autoritetet në Kosovë zbuluan në vend ngjarje makinën dhe dokumentat e Milorad Jeftić, njëri i afërt me Danilo Vučić, djali i presidentit Serbisë, ky i fundit mohoi gjithçka. Por sipas Prishtinës zyrtare, në 4 nga 5 vizitat e fundit të Danilo Vučić në Kosovë, ai ka qenë i shoqëruar pikërisht nga ky person, të dhënat e të cilit u zbuluan në fshatin Banjsk. Pak ditë më pas, policia e Kosovës ka mundur të gjejë sërish në veri një arsenal të madh armësh e municionesh, në ndërkohë që hetimi vazhdon. Nga krau tjetër, edhe pse u kërkua ekstradimi në Kosovë, i kreu të grupit në teren, Milan Radojčić, Beogradi ka refuzuar kërkesën. Për një kohë të gjatë, veriu ka qenë bërthama e trafiqeve të palishme, të drogës e armëve, prodhimit të kriptomonedhave e me radhë. Fitimet e palishme të cilave janë përdorur në format të nëndeshme jo pakerë, edhe për të paguar heshtjen e degëzimeve të caktuara të politikës në Kosovë. Fshati Banjsk është sot më i qetë, edhe pse shenjat e betejës dallohen ende. Policia e Kosovës ka marrë në dorë situatën në fshat, në ndërkohë që shumë të dhëna të tjera mbeten ende të errta. Hetimet do të cilin pa dyshim më shumë të dhëna, ma dje një pjesë e tyre pritet të jenë vërtet të forta. Të dhënat e këti sunmi janë fare të qarta, ashtu siç synimet e ti. Në fakt, historia këtyre grupeve ekstremiste, terroriste, duhet marrë fund, e bashkë me to, edhe e atyre që i mbështesin. Vetëm kështu mund të ecet drejt të ardhmes, në asnjë formë tjetër.